Tirana në fiton Erjon Veliaj nëse votimi do të kryhej sot. Ky është rezultati sondazhit të parë të IPR Marketing dhe Ora News për zgjedhjet e vendore të 21 qershorit për kryeqytetin, i transmetuar në Tunajt Ilvatare. Erjon Veliaj merr pëlqimin e 45.5% të votuesve në Tiranë, ndërsa kandidati i propozuar nga e djathta Halim Kosova merr vetëm 36.5% të votave. Rezultat surprizues ka kandidati i pavarur Gjergj Bojaxhi me 12.5% të votave, për të cilin do ishte interesante të kuptohej se në çkrahi merr votat e tij. Kam përshtymin që Zoj Bojaxhiu në rastin më të mirë mund të themi që i ka të balancuara votat që i merr edhe nga e majta dhe nga e djatha, ndoshta në momentet caktuara është e majta ajo që goditet më tepër. Më pas Sazan Guri me 4% të votave dhe Arben Tafaj me 1.5% të votave. Koalicioni i majt në Tiranë merr 60% të votave përkundrejt 35.5% të koalicionit të djathtë. Dhe i diku është i pritshëm. Okay. Anë ka dhe një lezim, po themi që, për shembull, nëse lezojmë kandidatin e të majtë, praktikisht nëse referojmë votave që janë marrë për Partinë Socialiste dhe votat kandidatit të majtë kanë një diferencë minimale, për 2%. Qëfar dhe thot nuk reflektohen votat e koalicionit për kandidatin, që është problemi kryesorit të majtës në rastin e Tiranës. Në raportin e djathtës ka një aksident historik e djathtë, do thot nëse supozojmë votat e dy kandidatëve, Zotit Bojaxhi dhe Zotit Tafaj që supozohet që marrin votat djathta dhe ne si bashkojmë me votat e Zotit Kosova, atë do kishim balans madh në Tiranë. Në Shkodër Voltana Ademi duket sikur e ka të sigurt fitoren pasi kryeson në sondazh me 60% të votave kundrejt 40% të kandidatës socialiste Keti Bashdari, ndërsa votat për koalicione janë me diferencë pak më të ngushtë, 55% për të djathtën dhe 43.5% për të majtën. Çdo që shikojmë raportet ndërmjet koalicioneve, perceptimi im është i tillë që koalicioni i djathtë ka vajtur gjendjen e vet normale pas fyerjes dhe frakturës që psoi në vitin 2013. Në Durrës gara është e fortë. Kandidati i së majtës Vangjush Dako, edhe pse pas dy mandatesh si kryetari i Bashkisë së Durrësit, kryeson këtë sondazh të parë me vetëm 1% diferencë reale. Votat për të do të shkonin në masën 51%, ndërsa për kandidatën tjetër Grida Duma 49%. Pra në Durrës, 38 ditë përpara zgjedhjeve, fituesi nuk dihet se kush do të jetë dhe lufta duket e ashpër. Ndryshe nga kandidati, koalicioni i majtë në Durrës kryeson me një diferencë më të zgjeruar duke marrë 57% të votave, ndërsa koalicioni i djathtë 41.5% të votave. Grida, edhe pse nuk vjen nga një eksperiencë shumë e madhe, Grida, edhe pse vjen nga një konflikt shumë i madh i brendshëm i të djathtës, pra ku ishte Zoti Duka, i cili do dilte dhe ishte në sondazhe, ishte shumë mirë etj. Grida Duma paraqitet në këtë fazë parë paraqitet me 49% si një rrezik për Zotin Dako. Dhe këtu duhet parë, domethënë ky 25-26% i pavendosur. Jo se njerëzit duan Grida Dumën, njerëzit nuk duan Vangjush Dakon. Tihet një nga bastet. Ky do të jetë një nga bastet për të bërë dakord, që dhe ekzotikja mund të kthehet shumë ekzotike. Edhe të sondazhit tuaj, besoj se tjetri do të jetë më ndryshe. Më ndryshe në favor të kujt? Të Zotit Dako. Mbetet për të vlerësuar fakti që të pavendosurit për të votuar njërin apo tjetrin kandidat ishin në kuota shumë të larta në të treja bashkitë me mbi 20% të votuesve.